Për më A, shku kjo me s'e di. pushime. S'ka lidhje, kur gjë s'është. Pse? Jo seriozisht, nuk është kur gjë, se ka dikush që me këste i vjen shumë ma lehtë me pagu. Ka dikush që me këste nuk ka pas mundësi gjatë një vitit me i mbledh. Tash, dëna me full që, a din, a mirët kredi për pushime, s'mirët kredi për pushime. Apo kupton, po ka dikush që si ka mundësit me i pas paret për krejt për me njerë, edhe i merr i doket me këste. Ta shumica agjencioneve po të ofrojnë mundësi me pagu me këste. Zgjedhë pushimin ku dush në përbot, me pagu me këste. Edhe shumica njerëz janë të e marrë që ashtu në për agjencione. Tash para me në, Po, tash shkon pushim edhe kthehesh edhe kur e di që kemi pagu ratën që je S'ka lidhje, bre, këshyre. Po, shumë kisha pritu. Ama jo, ti kishe pritu, po ka njerëz që hatri fëmijëve, shembull. Po, ka shumë, hatri prindve që kanë Për shumë këtë rast hatri prindve, e hatri fëmijëve duhet pak fëmija me eduku që nëse nuk e ti ki nuk ki buxhet ti Po, për shembull për më shku në deti është mirë pak një vit me lënë me vetën vetë cash. Kqyre ngom, ama është një Sa është normale kjo me një kredi për shembull për më shku në Na jetojmë pushime. në një shoqëni.